Breshka që ngordhi pasi ju thye penisi. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në një artikull në gazetën britanike The Guardian, autorja e shkrimit në fjalë, Emma Beddington, e ka vajtuar ngordhjen e kafshës së saj shtëpiake, Julius. Julius kishte qenë një breshk të cilën Beddingtoni e kishte gjetur në një dyqan kafshësh në Belgjikë. Unë dhe bashkëshorti im kishim pasur breshka si fëmijë dhe adhuronim iden rreth tyre, ka shkruar ajo. Do të ishte mirë si kur ky të kishte qenë një tregim me fund të lumtur, por nuk është disa vite më vonë, u kthyem në shtëpi ku gjetëm pamjen e trishtueshme të Julius me penisin e tij të madh të dalë jashtë. E quam të veterinari, cili ishte shokuar, duke e përshkruar si ereksion që kishte shkuar keq, por po ashtu ishte edhe I ngazëlluar. Rifutja manuale dështoi, andaj ai vendosi që t'ia amputonte. Juliusi kishte shpëtuar. U kthye në shtëpi për rikuperim, mirë po nuk ishte vetja e tij e vjetër, duke I topitur, I pavullnetshëm për të hendur nëpër shtëpi dhe larg jeshileve të tij. Ai vazhdoi që të përkeqësohej dhe pak javë më pas ai vdiq, me shumë gjas nga ndonjë infeksion postoperativ apo nga shoku.